Ish-banorja e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Egli Tako ka festuar ditëlindjen e saj ditën e djeshme. Këngëtarja është surprizuar nga ndjekësit me një dhuratë mjaft të veçantë dhe emocionuese. Ata i kanë dërguar një ëmbëlsirë dhe një buqetë me lule të bardha, të shoqëruara me një kartolinë ku shkruhej Urime ditëlindjen e 28 Egli dhe urime 5-mujorin e martesës me Gjestin. Ju duam. Ky urim i papritur që përfshin Gjestin ka tërhequr vëmendjen e shumë ndjekësve në rrjetet sociale, ku na duhet të themi se Egli Tako këtë dhuratë e publikoi në rrjetin e saj social Instagram, duke i shtyrë fansat e saj që të mendojnë se ajo dhe Gjesti janë akoma bashkë. Egli dhe Gjesti për sa kohë ishin në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, kishin shumë ulje ngritje në marrëdhënien e tyre. Por pas përfundimit të spektaklit, me sa duket, ata i dhanë fund lidhjes. Por ka disa nga fansat e Eglit dhe Gjestit që mendojnë se ata të dy janë ende bashkë, por lidhjen e tyre e mbajnë larg syrit të medias.